Surja Yunus, Mekase, 109 vargje. Bismillahirrahmanirrahim. Me emrin e Allahut, të gjithë mëshirë shmit, mëshirë plotit. Elif, Lam, Ra. Këto janë vargjet e librit plot urtësi. Vallë, pse çuditen njerëzit që ne i shpallëm njërit prej tyre duke i thënë: paralajmëroj njerëzit dhe jepu lajmin e mirë atyre që besojnë, se me të vërtet, për ata ka shpërblim të mrekullueshëm te Zoti i tyre. Mohuesit thanë: ky është një mend magjistar i madh. Vërtet, që Zoti juaj është Allahu, i cili krijoi qiejt dhe tokën për 6 ditë, pastaj u ngrit mbi fron duke drejtuar çdo gjë. S'ka ndërmjetës tek ai, përveç se me lejen e tij. Ky është Allahu, Zoti juaj, andaj adhurojeni atë. Vallë, a nuk po mendoni? Tek ai do të ktheheni të gjithë. Premtimi i Allahut është i vërtetë. Ai e zëfill krijimin e pastaj e përsërit atë, që t'i shpërblej me të drejtë ata që besojnë dhe bëjnë vepra të mira. Sa i përket atyre që nuk besojnë, ata do të kenë pije nga uji i vluar dhe dënim të madh, për shkak se kanë mohuar. Ai e ka bërë diellin burim drite, kurse hënën e ka bërë të shkëlqej, duke i caktuar asaj fazat që ju të dini numrin e viteve dhe njësimin e kohës. Allahu i krijoi këto vetëm me të vërtetën. Ai u a shpjegon shenjat e tij njerëzve që kuptojnë. Vërtet, në ndërrimin e natës me ditën dhe në atë që ka krijuar Allahu në qiej dhe në tokë, ka shenja për njerëzit që i friksohen Allahut. Sigurisht, ata që nuk shpresojnë se do të takohen me ne, që janë të kënaqur me jetën e kësaj bote, duke gjetur prehje në të, dhe që janë të pavëmendshëm ndaj shenjave tona, do të kenë si vend strehim zjarrin për atë që kanë bërë. Vërtet, ata që besojnë dhe bëjnë vepra të mira, Zoti i tyre do t'i udhëzojë në rrugë të drejtë, për shkak të besimit të tyre. Pran tyre do të rrjedhin lumenj në kopshtet e kënaqësisë, dhe lutja e tyre aty do të jetë: qofsh i lavdëruar, o Zot. Përshëndetja e tyre do të jetë: selam. Dhe lutja e tyre e fundit: falënderuar qoftë Allahu, Zoti i botëve. Sikur Allahu t'ua shpejtonte të keqen njerëzve, ashtu si që dëshirojnë shpejt të mirën, me të vërtet që ata do të zhdukeshin. Megjithatë, ata që nuk shpresojnë takimin ton, ne i lem të bredhin të verbër në humbjen e tyre. E kur njeriu e gjen e keqja, atëherë na lutet shtrir ose ulur, ose në këmbë, e sa po ne ja largojmë të keqen, vazhdon rrugën, thuaj se nuk na është lutur për fatkeqësinë që e ka goditur. Kështu, plëngprishësve që shkelin kufit e Allahut, ju zbukurohet ajo që punojnë. Ne i kemi zhdukur shumë brezni para jush, sepse bënin të këqija. Të dërguarit e tyre u sollën prova të qarta, por ata nuk i besuan. Kështu, ne i dënojmë njerëzit e këqinj. Pastaj, ju bëm juve pas tyre zëvendës në tokë, për të parë se si do të veproni. E kur u lexohen shpalljet tona të qarta, atëherë ata që nuk shpresojnë se do të dalin para nesh, thonë: na sill ndonjë kuran tjetër ose ndërroje atë. Thuaj, o Muhammed, është e pamundur ta ndërroj unë atë nga ana ime. Unë shkoj vetëm pas asaj që më është shpallur. Unë druaj, nëse e kundërshtoj Zotin tim, dënimin e ditës së madhe. Thuaj, sikur të kishte dashur Allahu,
Unë do t'ju a kisha lexuar dhe asgjë do të bënte ai që ta mësoni ju atë. Unë kam jetuar një kohë të gjatë në mesin tuaj para profetësisë. A nuk po mendoni? Kush është keqbërës më i madh se ai që trillon gënjeshtra për Allahun ose që i përgënjeshtron shpalljet e tij? Me të vërtet, gjynahqarët nuk kanë shpëtim. Ata adhurojnë në vend të Allahut atë që as nuk u bën dëm, as nuk u sjell dobi dhe thonë: këta janë ndërmjetësit tanë te Allahu. Thuaj: apo i tregoni Allahut për diçka që ai nuk e di në qiej dhe në tokë? Qoftë i lavdëruar ai dhe i lartësuar mbi gjithçka që ja shoqërojnë atij në adhurim. Të gjithë njerëzit kanë qenë të një feje të vetme, pastaj u përçan. Sikur të mos ishte thënë më parë fjala nga Zoti yt, atëherë do të gjykohej midis tyre për atë që nuk u pajtuan. Dhe ata thonë: sikur ti ishte zbritur atij ndonjë mrekulli prej Zotit të tij. Thuaj: me të vërtet, të padukshmet i di vetëm Allahu. E pritini ju, se edhe unë po pres me ju gjykimin e Allahut. Kur ne, pas të keqes që i godet, u japim njerëzve të shijojnë mëshirën, ata përsëri bëjnë kurthe kundër shpalljeve tona. Thuaj: Allahu është më i shpejt në dënimin e ngatresave. Me të vërtet, të dërguarit tan, engjëjt, shënojnë intriga tuaja. Ai u amundëson njerëzve udhëtimin në për tokë dhe det. E kur gjenden në anije që lundron me ta me erën e përshtatshme, e ata i gëzohen kësaj, arrin një stuhi dhe i sulmojnë valet nga të gjitha anët, e mendojnë se do t'i vën poshtë. Atëherë i luten Allahut sinqerisht, duke i premtuar besimin: nëse na shpëton nga kjo, me të vërtet do të jemi mirë njohës. E kur Allahu i shpëton ata, ata për një herë, pa kur farë të drejte, bëjnë turbullira në tokë. O njerëz, vërtet, pa drejtësia që bëni për të kënaqur në jetën e kësaj bote, vetëm ju dëmton. Pastaj, ju do të ktheheni te ne, dhe ne do t'ju njoftojmë për atë që keni punuar. Me të vërtet, jeta e kësaj bote i shëmbëllën shiut që ne e lëshojmë nga qielli, e me të përzihet toka dhe bën bim, me të cilat u shjehen njerëzit dhe kafshët. E kur toka vishet dhe zbukurohet, dhe kur banorët e saj mendojnë se janë zotërues të saj për ta vjelur akorrur, ju vjen urdhri ynë natën ose ditën, dhe ne e bëjmë atë si të ishte e korrur, thuaj se nuk ishte lulëzuar të djeshmen. Kështu, ne u a shpjegojmë shpallje tona njerëzve që mendojnë. Allahu i thërret njerëzit për në shtëpinë e shpëtimit, xhenet, dhe udhëzon këtë dojë në rrugën e drejt. Ata që bëjnë vepra të mira do të kenë shpërblim të mirë. Madje, edhe më tepër, fytyrat e tyre nuk do t'i mbuloj as errësira, as poshtërimi. Ata do të jenë banor të xhenetit, në të cilin do të banojnë për herë. Kurse ata që bëjnë vepra të këqija do të kenë dënim gjegjes për atë të keqe. Ata do t'i mbuloj poshtërimi, pa pasur as kënd që t'i mbroj nga dënimi i Allahut, me fytyrat e tyre si të ishin të mbuluara me copa të ertanate. Këta do të jenë banorët e zjarrit, dhe aty do të qëndrojnë për gjithmonë. Ditën kur do t'i tubojmë të gjithë, do t'u themi i dhujtarve: rrini në vendet tuaja, ju dhe idhuj tuaj. Pastaj do t'i ndajmë ata, dhe idhujt e tyre do të thonë: ju nuk na keni adhuruar neve. Mjafton që Allahu të jetë dëshmitar midis nesh dhe jush. Ne, në të vërtet, kemi qenë të pavetëdijshëm për adhurimin tuaj. Atëherë, çdo shpirt do të marrë vesh atë që ka punuar më parë. Të gjithë do të kthehen tek Allahu,
Zoti i tyre i vërtet, ndërsa ajo çfarë ata kishin trilluar, do t'i braktis. Thuaj, kush ju shqen nga qielli dhe toka? Kush mundëson të dëgjuarit dhe të parit? Kush mund të nxjerrë të gjallën nga e vdekura dhe të vdekurën nga e gjalla? Kush i drejton gjërat? Ata do të thonë, Allahu, e ti o Muhammed, thuaj. Atëherë, përse nuk e keni frikë atë? Ky është Allahu, Zoti juaj i vërtet. E çfarë ka pas së vërtetës, përveç humbjes? Atëherë, përse largoheni? Kështu përmbushet fjala e Zotit tënd ndaj atyre që bëjnë çrregullime, se me të vërtet, ata nuk besojnë. Thuaj, a ka ndër idhuj tuaj ndonjë që mund të filloj krijimin e pastaj ta përsëris? Thuaj, Allahu e fillon krijimin dhe pastaj e përsërit atë. Prandaj, si largoheni nga e vërteta drejt së kotës? Thuaj, a ka ndër idhuj tuaj ndonjë që mund të udhëzoj në rrugë të drejt? Thuaj, vetëm Allahu udhëzon në rrugë të drejt. E pra, pas cilit ja vlen të shkosh? Pas ati që udhëzon në rrugë të drejt? Apo pas ati i cili as vetë nuk është në rrugë të drejt, veç nëse e shpije dikush? Çfarë keni? Si po gjikoni kështu? Shumica e tyre veprojnë vetëm si pas hamendjes. Në të vërtet, hamendja nuk e zëvendëson as pak të vërtetën. Allahu pa dyshim e di mirë atë që punojnë ata. Ky Kur'an nuk është i tillë që të mund të bëhej prej dikuj tjetër veç Allahut. Përkundrazi, ai është vërtetuesi shpalljeve të mëparshme dhe shpjeguesi ligjit për njerëzit, dhe pa dyshim është zbritur nga Zoti i botëve. Nëse ata thonë, ai, Muhamedi, e ka trilluar atë Kur'anin, thuaju, atëherë, sillni një sure të ngjashme me të dhe thirrni në ndihmë këtë mundni, përveç Allahut, nëse thoni të vërtetën. Por ata e mohojnë atë që nuk e njohin plotësisht, ndërkohë që nuk u ka ardhur ende përmbushja e premtimeve të tij. Kështu kanë mohuar edhe popujt që ishin para tyre. Prandaj, shiko si kanë përfunduar keqbërësit. Disa prej tyre besojnë në atë Kur'an, e disa nuk besojnë. Zoti yt i njeh më së miri nga trestarët. Nëse ata të quajnë gënjeshtar, thuaju, unë kam shpërblim për punën time, kurse ju keni shpërblim për punën tuaj. Ju s'jeni përgjegjës për atë që bëj unë, dhe asun s'jam përgjegjës për atë që bëni ju. Ka prej atyre që të dëgjojnë, por a mund të bësh ti që të dëgjojnë të shurdhërit, të cilët s'kan as mend? Ka prej atyre që të shikojnë, por a mund të bësh ti që të ecin në rrugë të drejt të verbrit, të cilët nuk shohin? Në të vërtet, Allahu nuk u bën njerëzve asnjë të keqe, por njerëzit i bëjnë keq vetvetes. Ditën kur do t'i tuboj, atyre do t'u duket sikur nuk kanë ndenjur në tokë, veç se një çast të shkurtër dite, aq sa për të njohur njëri tjetrin. Vërtet, janë të humbur ata që nuk e besojnë takimin me Allahun e nuk janë në rrugë të drejtë. Edhe në qoftë se ne të tregojmë ty diçka nga ai dënim që u kemi premtuar atyre, edhe në qoftë se ta marrin shpirtin para se ti dënojmë, sërish ata te ne do të kthehen. Dhe Allahu është dëshmitar për çfarë bëjnë ata. Çdo popull ka pasur të dërguar, dhe kur atyre t'u vijë i dërguari ditën e gjykimit,
do të gjykohet midis tyre me të drejtë dhe nuk do të bëhet asnjë padrejtësi. Ata, jo besimtarët, thonë, kur do të plotësohet ky premtim nëse thoni të vërtetën? Thuaj, unë nuk kam fuqi t'i bëj vetes as dëm, as dobi, përveç asaj që dëshiron Allahu. Çdo popull ka afatin e vet. Prandaj kur tu vi ai, ata nuk mund ta shtyjnë për asnjë çast e as ta shpejtojnë. Thuaj, si mendoni ju? Nëse ju vjen dënimi i tij natën apo ditën, çfarë pjesë të tij do të përshpejtojnë keqbërësit? A mos vallë, vetëm atëherë kur të ndodh do ta besoni? Po më parë, përse kërkonit ardhjen e shpejt të ti? E pastaj, do të thuhet keqbërësve, shijoni dënimin e përhershëm. Nuk dënoheni ndryshe, përveç se sipas veprave që keni punuar. Ata kërkojnë shpjegim prej teje. A është vërtet ajo? Thuaj, po, për Zotin tim. Pa dyshim që është vërtet, e ju nuk do të mund ta pengoni atë. Sikur çdo njeri që ka bërë pa drejtësi të kishte tërë pasurinë e botës, do ta jepte atë ditën e gjykimit si dëm shpërblim për të shpëtuar. Ata do të fshehin pendimin kur të përballen me dënimin, e do të gjykohen me të drejtë dhe nuk do të bëhet pa drejtësi. Vërtet që Allahut i përket çdo gjë që gjendet në qiej dhe në tokë. Premtimi i Allahut është i vërtet, por shumica e njerëzve nuk e din. Ai jep jetën dhe vdekjen, dhe tek ai do të ktheheni. O njerëz, ju ka ardhur këshill Kurani nga Zoti juaj, shërim për zemrat tuaja, udhëzim dhe mëshirë për besimtarët. Thuaj, me dhuntin e Allahut dhe mëshirën e tij, vetëm me këto le të gëzohen. Kjo është më e mirë se ajo që grumbullojnë. Thuaj, çfarë mendoni ju për ushqimin që ju a ka zbritur Allahu, një pjesë të të cilit e bëni të ndaluar e një pjesë tjetër të lejuar? Thuaj, a ju ka lejuar Allahu për këtë? Apo po shpifni gënjeshtra për Allahun? Çfarë do të mendojnë në ditën e kiametit ata që shpifin gënjeshtra për Allahun? Me të vërtet, Allahu është bamirës i madh me njerëzit, por pjesa e tyre dërmuese nuk e falenderojnë. Në çfarëdo pune që të jesh, çfarëdo gjëje që të lexosh nga Kurani, dhe çfarëdo pune që të bëni, o njerëz, ne i jemi dëshmitar kur ju të thelloheni në të. Zoti tënd nuk i fshihet as një grim peshe në tokë e në qiell, as më pak nga ajo, e as më shumë nuk mbetet pa u shënuar në librin e qartë. Pa dyshim, miqt e Allahut nuk do të kenë arsye për t'u friksuar dhe as për t'u dëshpëruar. Të tillë janë ata që besojnë dhe që i frikësohen Allahut. Ata i pret lajmi i mirë në këtë jetë dhe në tjetrën. S'ka ndryshim në fjalët e Allahut. Kjo është fitorja madhështore. Mos u dëshpëro nga fjalët e tyre. E gjithë fuqia i përket Allahut. Ai dëgjon dhe di çdo gjë. Vërtet, Allahut i përket çdo kush që gjendet në qiej dhe në tokë. E çfarë ndjekin ata që adhurojnë në vend të Allahut zota ortak? Në të vërtet, ata nuk ndjekin gjë tjetër përveç hamendjes dhe vetëm gënjejnë. Ai ju a krijoi natën për të pushuar në të, kurse ditën për të parë. Dhe këtu vërtet ka shenja, argumente për njerëzit që u avën veshin. Ata thonë, Allahu ka një birë, qofti lartësuar ai. Ai është
i vetë mjaftueshëm, s'ka nevoj për asgjë. Ati i përket gjithçka që gjendet në qiej dhe në tokë. Ju nuk keni asnjë provë për atë që thoni. Pse thoni për Allahun atë që nuk e dini? Thuaj, sigurisht, atyre që shpifin gënjeshtra për Allahun, nuk do të ecë mbar. Ata do të kenë kënaqësi të shkurtër në këtë botë, e pastaj do të kthehen te ne. Dhe ne do t'u japim të shijojnë dënimin e ashpër për shkak se nuk besuan. Tregoju atyre historinë e Nuhut, kur i tha popullit të vet: o populli im, nëse për ju është e rënd prania ime midis jush dhe që t'ju përkujtoj shenjat e Allahut, dijeni se unë jam mbështetur vetëm tek Allahu. Prandaj, bashk me idhuj tuaj, vendosni si do të veproni, dhe vendimi juaj letë mos fshihet. Zbatojeni kundër meje, e mos me jepni kohë. Por, nëse ktheni shpinën, dijeni se unë prej jush nuk kërkoj kur farë shpërblimi. Shpërblimi im është vetëm tek Allahu. Mua më është urdhëruar të jem prej atyre që i nënshtrohen atij. Por ata e quajtën gënjeshtar, kurse ne e shpëtuam atë dhe të gjithë besimtarët që ishin në anije me të. Pastaj i bëm ata zëvendës të atyre që u zhdukën, kurse i fundosëm ata që përgënjeshtruan shpalljet tona. Shikoje se si ishte përfundimi i atyre që ishin paralajmëruar. Pastaj, pas ti, u çuam të dërguar popujve të tyre e ata u sollën prova atyre, por nuk do të besonin çfarë kishin përgënjeshtruar më parë. Kështu, ne u avullosim zemrat atyre që kalojnë kufirin. Pastaj, faraonit dhe parisë ti, pas tyre, u dërgua Musain dhe Harunin me mrekullit tona, por ata u sollën me mendje madhësi, sepse ishin popull keqëbërës. Kur u erdhi e vërteta prej nesh, ata than: kjo duket që është magji e qartë. Musaj tha: a mos val, për të vërtetën, pasi ju ka ardhur thoni, kjo është magji? E pra, magjistarët nuk shpëtojnë. Ndërsa ata than: a mos ke ardhur të na kthesh nga ajo rrugë ku i kemi gjetur etri tan, e ju të dyve, t'ju takoj pushteti në tokë? E pra, ne nuk duam t'ju besojmë, ju të dyve. Faraoni tha: mi sillni të gjithë magjistarët e shkathët. Pasi erdhën magjistarët, Musaj u tha: hidhni ç'keni për të hedhur. Kur ata i hodhën, Musaj tha: kjo që keni sjell ju është magji dhe vërtet Allahu do ta shkatërroj atë. Allahu me siguri që do ta prish punën e ngatrestarëve. Allahu me fjalën e tij e forcon të vërtetën, edhe sikur ta urrejnë keqbërësit këtë. Por Musait nuk i besoi askush, përveç një pakice nga populli i tij, nga frika se do t'i keq trajtonte faraoni dhe paria e tij. Faraoni ishte vërtet një tiran në tokë, dhe në të keqe kalonte çdo kufi. Musa i tha: o populli im, nëse besoni Allahun, mbështetuni tek ai, nëse jeni musliman. Ata than: ne jemi mbështetur tek Allahu. O Zoti ynë, mos na bëj sprovë për popullin keqbërës, duke i lënë të na shkatërrojnë, dhe shpëtona me mëshirën tënde nga populli mohues. Ne i shpallëm Musait dhe vëllait të tij: ndërtoni shtëpi për popullin tuaj në Egjipt, shndrojini ato në faltore dhe falni namazin, dhe sillu lajmin e mirë besimtarve. Musai tha: o Zoti ynë, ti i ke dhënë faraonit dhe parisë të tij stoli dhe pasuri në jetën e kësaj bote. Por ata, o Zoti ynë, na largojnë nga rruga jote. O Zoti ynë, shkatërroje pasurinë e tyre,
dhe ngurtësoj zemrat e tyre që të mos besojnë, derisa të shijojnë dënimin e dhëmshëm. Allahu tha, u pranua lutja e ju të dyve, që ndroni të dy në rrugën e drejt, dhe kur se si, mos ndiqni rrugën e të paditurve. Ne i mbartëm izraelitët përtej detit, dhe faraoni me ushtrinë e tij i ndoqi ata nga ligësia dhe armiqësia. Por kur po mbytej, faraoni tha: besoj se s'ka zot tjetër përveç atij që i besojnë bijtë e Izraelit, dhe un jam ndër muslimanët. Vallë, tani po beson, ndërkohë që më parë ishe i padëgjueshëm dhe ngatrestar. Sot do të shpëtojmë vetëm trupin tënd, që të bëhesh mësim për ata që vinë pas teje. Por në të vërtet, shumica e njerëzve nuk u avën veshin shenjave tona. Ne i vendosëm bijtë e Izraelit në një vend të mirë dhe u dhamë ushqim të këndshëm. Ata nuk u përçanë në mendime, derisa u erdhi dituria. Me të vërtet, Zoti yt do t'i gjykoj ata në ditën e kiametit në lidhje me përçarjet e tyre. Nëse ti, Muhammed, je në mëdyshje për atë që të kemi shpalur ty, pyeti ata që kanë lexuar shkrimet para teje. Pa dyshim, ty të ka ardhur e vërteta nga Zoti yt. Prandaj, mos u bëj kurse si nga ata që dyshojnë, dhe mos u bëj nga ata që i përgënjeshtrojnë shenjat tona. Përndryshe, do të ishe ndër të humburit. Vërtet, ata që merituan fjalën e Zotit tënd, nuk besojnë edhe sikur t'u vinë të gjitha shenjat, derisa të shohin dënimin e dhëmshëm. Përse nuk pati ndonjë qytet, banorët e të cilit të besonin e t'u bënte dobi besimi i tyre, përveç popullit të Junusit, kur ata besuan? Ne u alarguam dënimin e poshtërimit në jetën e kësaj bote dhe i lam të kënaqeshin edhe një farë kohe. Si kur të donte Zoti yt, do të besonin të gjithë ata që gjenden në tokë. Vallë, ti do t'i detyrosh njerëzit të bëhen besimtar? Askush nuk mund të besoj, përveç se me vullnetin e Allahut. Ai e zbret zemrimin e tij mbi ata që smendojnë. Thuaj, shikoni çka në qiej dhe në tokë, por shenjat dhe qortimet nuk u bëjnë kur farë dobije njerëzve që nuk besojnë. Vallë, a presin ata ndonjë gjë tjetër, veç diçka e të ngjashme me dënimin e atyre që kanë jetuar më parë? Thuaj, pritni, se edhe unë po pres me ju. Pastaj, ne do t'i shpëtojmë të dërguarit tanë dhe ata që kanë besuar. Kështu është detyra jonë, që t'i shpëtojmë besimtarët. Thuaj, o njerëz, nëse ju dyshoni në fenë time, unë nuk do t'i adhuroj ato që ju i adhuroni në vend të Allahut, por do të adhuroj vetëm Allahun, i cili do t'ju bëj të vdisni. Unë jam urdhëruar të jem nga ata që besojnë, dhe më është thënë: bëhu i sinqert në fe, dhe kurse si mos u bëj nga idhujtarët. Përveç Allahut, mos ju lut tjetër kujt nga ata që nuk të sjellin as dobi, as dëm. Nëse do ta bëje këtë, atëherë ti do të ishe vërtet keqbërës. Nëse Allahu vendos që të të godas ndonjë e keqe, askush nuk mund të ta largojë atë, përveç ti. E nëse ai do të të bëjë ndonjë të mirë, s'ka kush që ta pengojë mirësinë e tij. Ai ja jep atë mirësi kujt të dojë prej robërve të tij. Ai është falës dhe mëshirë plot. Thuaj, o njerëz, ju erdhi e vërteta nga Zoti juaj. Kush udhëzohet në rrugën e drejt,
A i është udhëzuar për dobin e vetë, dhe kush e humbë rrugën e drejtë, ka humbur në dëmin e vetë, ndërsa unë nuk jam bikqyrë si juaj. Zbatoje atë që të është shpalur ty, dhe duro, derisa të gjykoj Allahu, se ai është gjykatësi më i mirë.